Unë do të thosha se është një tërheqje vëmendjes nga bërbuja që u bë për fjalimin e Zotit Rama, sepse Zoti Rama pas fjalimit që mbajti në selinë e OKB-s, ku i bëri thirrje bashkisë ndërkombëtare pas gjithashtu bashkimit peshës së bashkimit evropian që të njohë realitetin e krijuar politik në Kosovë, duke i hapur rrugë integrimit të Republikës së Kosovës në institucionet euroatlantike, pra duke bërë thirrje drejt për drejt që mos trajtohet më si peng Republika e Kosovës, mos të mbahet si peng. Po, fakti pra, që është pranuar se Republika e Kosovës ka një kohë që është peng i kësaj peshqe, dhe i mos koherencës së politikave të brendshme të bashkimit evropian, respektivisht bllokimit të tyre her pas herë edhe të pakuptim, si që është rasti me masat e ndërmarra para një viti, ku tashmë për heqjen e tyre nuk ka unanimitet, bllokimi është i qartë, po bëhet nga Ungaria dhe Franca. Unë mendoj se kjo tërheqje e vretjes në nivel botëror nga selia OKB-s me gjithatë është shenjë pozitiv, por Edi Rama dhe duhet të vazhdojnë të tutje fjalimin me një përshkrim të situatës reale në raportet Serbi-Kosovë, duke paralajmëruar rrezikun nga politikat permanente agresive të Serbisë, sepse një fjali e tillë do ta përmbyllte si duhet pastaj obligimin e tij kushtetues. Këtë mungesë e potencoi zonja Gërvalla, që unë jap të drejtë plotësisht, pa, dhe pa, nuk do duhet kishte hatërmbetjen këtë pikë.